Grimish për tënë se që të postina që amesha dëshët gërtë shuj për ciru ci o daj për gërata vër të vilurmi o që ama man për vërshë kënë i vërstëra dakëshi o gërtë për të kemi da amal të lëreki e dëgë khovre këshe dhe që të postre për të kavol dhe ame khalke dhe zalalat të pura gjurdi në këtë dëshët gërde dhe khatma ule dhe pura vëz për të gjisa që për vërshë për të rëshë që shuj për të rirjaga am khalk për zalilishi, am khalk zalilavi, huza am khalk të jajo, që këllën ha qikë post bankavi, pësër të ma gëtëra urata dërna verkava, urata e këtë gjajë verkava, da vatan dhe tu dhe plur një këdaj, e të dhe plur një këndaj dhe vatan. E një shëllë vakt lëre në daj, da që jelë dule daj sakte ku, dika vera gëll jedu, dika vera gëll jedu shëtë gërde që kim shëkëll daj ho, dhe dëgë khovre nëve e një shala varkajbi. Dhe aman khovre do, dëgë tëll dhe aman dhe nango dhe izaz shmanter këraj daj, dëgë të që cukë këm pëll kësëm suq lëri, a u vërkizhi da khalku në vërkizhi. Inshallah. Dhe më kasur lëra, dhe më abut lëra, mi ish pëll jarë pëndera unëmi, dhe ka qikë posë shumë vëli do, për qikë posë të këpëll gardi vërvali, ka qire bandi për shtene ama kësaj urata dhe dërna vërkevi. Inshallah. Jaro khrush alë, jaro khrush alë, jaro khrush alë. Tas vëshi, tas vëshi, mirë kalam të bërë i gardaj vërta gërta. Bëtë mirë kalam të si, mirë kalam të usrejma. Eee!